Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Nuk po mësohem dot me shëntin, ja që farë më ndonë bora për imitimin nga salsa në rapi në portokalli. Një pjesë e shohut humoristik portokalli është dedikuar imitimin të disa personajëve nga Dancing with the Stars. Salsa në rapi është ai që imiton gjithmonë moderatoren Bora Zemani, ndërsa nuk i kursen dhe batutat lidhur me Donaldin. Mirë po çfarë mendon Bora për këtë imitim nga Salsano? Vetë aktori ka treguar në një intervistë në radio se Bora i ka thënë që nuk po arrin të mësohet dot me fytyrën e saj tek Salsano. Nuk mësohem dot me fytyrën time tek ty, sa i shëmtuar je. Do të mësohesh me shëmtinë tënde në këtë anë tjetër, është përgjigjur Salsano. Bora ka një lloj veçantie në prezantim, nuk është e tjera që flet shpejt, është disi e qetë dhe unë ja shfrytëzoj këtë, duke egzagjeruar sigurisht, është shprehur aktorin ndër të tjera.